Me synimin për rritjen e ndërgjegjësimit të publikut për rreziqet nga mashtrimet online, Banka e Shqipërisë dhe Shoqata Shqiptare e Bankave, në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, nisën këtë të hënë javën e paras. Po të referohemi vetëm vitit 2023, ne shohim që rritja e numrit të transakcioneve elektronike ka qenë pagesave elektronike, ka shkuar në një nivel shumë të lartë, rreth 48 milion pagesa elektronike, me një rritje prej 24% në vitin e më parshëm. Kryetari i Shoqatës së Bankave Bledar Shella u shpreh se njohuritë financiare të popullatës janë në rritje, por ende ka punë për të bërë në mënyrë që të parafrohemi me standardet e Bashkimit Evropian. Të gjitha bankat në sistemin, pra 11 banka shqiptare kanë mobile banking, pra e gjithë infrastruktura ekziston. Thjesht është dëshira e popullatës që gradualisht të njihet më shumë me bankat, më shumë me shërbimet që ne ofrojmë dhe për të shmangur sa më shumë keshën. Ky është viti i 10 që Banka e Shqipërisë organizon javën e paras dedikuar edukimit financiar. Deri në vitin 2023, rreth 70% e popullatës i kryente shërbimet nëpërmjet bankave, duke rritur përdorimin e tyre.